Përballja tjetër është rindërtimi po ecën. Jemi në kushtet kur po rikthejmë me kënaqësi dhe me krenari në shtëpitë reja shumë familje në të gjitha zonat e prekura, por procesi vazhdon. Kemi kantierat më dha të hapura në Tiranë, Pesmajin dhe Kombinatin. Kombinati ka marrë një kohë më të gjatë për shkak të gjithë problemeve të pronësisë. Ndërkohë që tek Pesmaji procesi është tani më i çliruar nga gjithë pengesat burokratike. Kemi lagjen e Rendurës dhe një sër pallatesh individuale që kanë filluar apo do të fillojnë vitin e ardhshëm. Kemi lagjen e Renkruj që më në fund ka nisur pas një situate të koklavitur me pronsin. Kemi lagjin 2 ku edhe aty kemi pasur ndërtjera dhe një problem që është një nga shëmbulltyrat më të shëmtuara të situatës së përballjes me maskaret e sistemit drejtësisë që ende nuk kanë kaluar në procesin e vettingut dhe që po e shfrytëzojnë këtë kohë për të bërë çuditëra. Nuk po zgjatem më shumë me epizodin, sepse është një epizod i shëmtuar deri në neveri që të dalin njerëz me çekiçin e drejtësisë dhe të pengojnë ndërtimin e banesave për hallexhit. Kemi Vorën që edhe ajo ka pasur vrenëse dhe veta po është proces, dhe kemi gjithë besimin që 2022-shi do të fshijë në tërësi të gjitha plagët e hapura nga tërmeti.